A do ta bëj një pyetje serioze tash. Si e shef ndjenin e ri mes meje dhe Arjes? Është ose më shpreh pëlqimin çfarë? Është një kamputhje, është një përputhje, është një përputhje që më shumë për llapet se për puthët. Për llapet. Sonta kanë vendosur me fit bashk. Lapërçitët e të më shumë lapërçitët se sa për lapërçitët. Jo, ti do t'i eqesh, po Kevini, Kevin, Kevin, ku është ajo Kevin? Shqip që i thash Kevinit, e, ade këtu moj ou. I thash, ja mora syzet Kevinit edhe i thash, kur të vit ashi, kur të vijot shoqe, do më thush mu, do më thush mu rez, njep qik syzet, edhe ti do thush, edhe u do të thepse, për qaj do syzet? Se nuk e shof dot me sy këtë. Ajo fam do kthej kokën pse? Nuk të shof dot se ndriçimi i rrezës bukurisë tënde po më vret syt. Fine, kam bo burë dhe ke fin, edhe do e thosh. Edhe do e thosh se nge qim. Se ti e si rrez e djelë i thitë në verbon syt. Ti e se djelë, po. Edhe se ma menë, bro, të pëllije. Qa shto ka me thonë, që? A më jepë sërë, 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 nuk mui me me po, my love, sërë. Jo, se shof do të me sy këte. Se shof do të me sy këte, që kam bja, që ka do me thonë, se, zërë. A kenot, nuk të hanë epës do të shkuptimi, nuk të duraj do të shkuptimi, se shof do të me sy. A më, qëre, që ka është, unë jo kam me kalzu, a më jepë me të sy të sakë, po. Se shof do të me sy këte. A thuk shuz me ino, se shof do të me sy. I don't see with my eyes. Yes, apo, a do si with my eyes, po? Se shodhe në syrë, po? Pse, që gënë si, po? E pse? Do habitet. Dhe do thëmë, pse se shodhe në syrë, ma tje këtë dashurin të ndër? Po, jë maj djelë. Se ajo shkëlqen aq fort, thuj, sa më dërbon syrë. Kaq, ajo shkëlqen aq fort, sa më dërbon syrë. Ajo shkëlqen aq fort, do me thonë, jër djelë është shumë i fort. Që djelë dhe shumë i fort, dhe mua më... Më dhe, më dhe... Po, më dhe, më dhe. Okej, a më kam e mba diçka Kevin style, Kevin style. Do sunshine, po, a më do të me... Blind my eyes. A jo, do të me thonë... Jo, a thjesht do shoj. A më do të me... Ska puna jo. Pse, do të me... Jo, a thjesht do abitet, ne të afrojmë i afrë kaj, no? Okej, a më... Më një mave, mjep qikë sytë, përse, se shof do të me sytë, përse. Gjesti. A mi boksa, që të se pasha, Allah, ishtë ashtë. Me vloni, kom ferk. O, Gjesti, disi e Gjesti. Tashi, unë do t'i ndaj detyrat. Qo, unë them të ndajemi, sot do ndajemi në kafsh. Me kënë një kafsh. Gjesti, jenë një qihuahua i bokë. Një qihuahua. Unë jam mini shpincer. Mini shpinc. Mini shpinc. Vetëm lefë që... Ti ja arusha. Jo drenusha. Unë do me do më kje asë të kofsh të pjarke. Kofsh të mkra. Po. Ti me vlanë, je hajvan. Ti shpirti, ti e merkati. Ti e merkati, a i që rrisi për timonit me pumbër. E, o ti shpirti. O ti shok. E, ka. E. Drejten, afroqik, a i gjanë mërkatit. A ma jepë sësët, bu? Jepë sësët, që? A ma jepë sësët, bu, se për ndemë. Së kësë qëfë do të mesu, ma bërë? Në kjo më të po më mirë, bu, shë është shumë dhjë. Kujna i në gjonë, bu, thët? A ma jepë sësët, bu. Kujna i në gjonë, bu, thët? Se, Instagram mërë gjë ditë, ku di në... A, se dire në kështë. Që ollë shumë, ato. A më të prekë në moral, me të prekë në pamjen tonë fizike. A,